Treni pasagjerëve i linjës Kashar Elbasan është përfshirë në një aksident mesditën e së mërkurës, duke përplasur një mjet tip Opel pranë fshatit Bradashesh. Si pasojë është dëmtuar drejtuesi i mjetit i cili ndodhet në spitalin e Elbasanit në gjendje të rëndë shëndetësore, ndërsa mashinisti dhe ndihmësi i tij janë shoqëruar nga policia për zbardhjen e plotë të rrethanave të aksidentit. Për një kohë të shkurtër, ky është rasti i tretë që treni pasagjerëve përfshihet në aksident. Policia dhe ekspertët po punojnë për zbardhjen e shkaqeve.